Mirë se erdhët në Marif Podcast, episodi 3 dhe sot, ndryshe nga herët e tjera, jemi me një të ftuar, Nisida Tufa, e cila është gazetare tek News 24 dhe sot kemi disa pyetje spontane dhe do merrni më shumë informacione rreth saj, ndiqeni podcastin. Fillimisht të falenderojmë dhe të urojmë mirëseardhjen dhe jemi shumë të gëzuar që të kemi këtu prezent. Tani do fillojmë direkt nga pyetjet. Fillojmë me pyetjen e parë. Fillimisht dua të them diçka Elmir, sepse për mua kjo është një intervistë e veçantë, ndryshe nga gjithë të tjerat, sepse kam një tjetër përgjegjësi dhe sidomos kur shikoj një djalë kaq premtues si ty që realizon pyetje. Faleminderit. Pyetja e parë tani është si arrin që ta menaxhoni kohën tuaj midis prindërimit dhe karrierës tuaj. Në fillim e mendoja që ishte vështirë, si doja bëja, si doja dilja, dhe sidomos ende kur isha me një nga djemt, ende pa u bërë me të dytin. Por situata të mësojnë vetë, dhe sidomos kur puna, përveç se profesion, është edhe pasion, e bën arrin ta menaxhosh shumë mirë ditën, kohën. Por ka dhe nga ato ditët që nuk di ku të fusësh kokën, që do doje që të zgjaste pafund dita dhe mos kishte atë 24 orëshin por më shumë. Megjithatë, eksperienca bën të vetën dhe arrihet edhe menaxhimi. A do dëshironi që studentët e sotëm të vazhdojnë degën e gazetarisë dhe nëse po pse? Nëse bëhet fjalë për një gazetari cilësore, do kisha dashur që të shtoheshin shumë studentët që do të zgjidhnin degën e gazetarisë. Por po të them një sekret. Kur unë kam përfunduar gjimnazin, Petronini Luarasi, kandidova në 3 degë, aplikova dhe ishte gjuhëletërsia, gazetaria dhe psikologjia. Fitova gjuhëletërsinë, fitova gazetarin, nuk fitova psikologjinë. E përjetova keq sepse ishte ndër degët më të bukura që për momentin që trend. Dhe thash, okay, do zgjedh mes tyre të dyjave, mes gazetarisë dhe gjuhëletërsisë. Në atë kohë, gazetaria ishte, si të thuash, një shkallë pak më poshtë gjuhëletërsisë, sepse me gjuhëletërsi dile i kompletuar, lexoje, kishte një background tjetër. Kurse kur bëhet fjalë për një gazetari që bëhet gjithmonë më tepër premtuese dhe një gazetari që të hulumtoj sa më tepër dhe të investigoj më shumë dhe jo të merret thjesht me komunikata për shtyp të marra nga institucionet caktuara dhe t'ja u servirësh publikun, do doja që kjo gazetari mos ekzistonte, po të ishte një tjetër, ajo që futej më në detaje dhe më në inde të gazetarisë. Këtë gazetari do doja unë për studentët. E kuptoj. Kurse pyetja e tretë është, a është profesioni i gazetarisë i vështirë dhe si e gjykoni ju në optikën tuaj? Pak më parë të fola për profesionin, pasionin, por këtë herë duhet ndalem tek misioni. Gazetaria është mision dhe që publikut ti servirësh një produkt të mirë, të paktën kur bëhet fjalë për gazetarin televizive që unë i përkas, duhet patjetër që të jetë lajmi i vërtet, i konfirmuar dhe më pas ta transmetosh tek publiku. Sfidat janë të shumta, duhet të punosh çdo ditë dhe vim përsëri tek pika që duhet të investigosh, të punosh shumë për të arritur deri tek lajmi që do t'i servirësh publikut. Dhe jo çdo lajm që shpërndahet në formë masive dhe kanë të gjithë në të njëjtën kohë, ka rezultatin e vet. Rëndësi ka që të bësh diçka ndryshe, diçka më me shumë kurreshtje, kuriozitet dhe që t'i vlej publikut. Cili është ai faktor që e bën një lajm të vijë më shpejt tek televizioni juaj sesa tek një televizion tjetër? Gazetarët e mirë që kanë në terren, operatorët e mirë që kanë në terren, ose një qytetar i thjesht, ne për shembull në televizionin ton, kemi një numër telefoni aty sipër, që çdo kush që shef një ngjarje është pranë një vendi që kthehet në vend ngjarje, ku ndodh diçka, tek ai numër telefoni dërgon lajmin e parë në redaksi, këtu po ndodh diçka. Dhe janë gazetarët tanë që shkojnë kudo. Por, e thash, gazetarët, por edhe operatorët e kanë fjalën për kameramanët, e si ky djali për shembull që është tani këtu përballë nesh. Në momentin që shet diçka që ndodh, e përcjell më njëherë pa patur kohën që ta çoj zinxhir, e çon direkt aty ku duhet lajmin dhe lajmi shkon në redaksi si lajm i parë. Por është edhe besueshmëria që krijon tek publiku. Një televizion i mirë, një televizion që krijon emër për atë vërtetësinë që ne po flisnim pak më parë të lajmit, bën edhe që të jetë më i shpejtë ndërmjet informacionet sepse i besojnë. E kuptoj. Keni ju një moment nga karriera juaj, qoftë i vështirë, i lumtur, që dojë ta ndani me ne këtu? Po, momentet të lumtura ka patur plot, kam fjalën për ngjarje që kanë shënjuar dhe që unë kam qenë në transmetim të drejtë për drejtë me publikun dhe për të dhënë mesazhe apo për ta ndarë me publikun këtë ditë veçantë.
Do kujtoja mbritjen e papës në Shqipëri si e para vizitë që e kam përjetuar shumë me mesazhe shumë të shenjta, ka qenë një moment shumë i rëndësishëm, momente të lumtura ka pafund, por kur bëhet fjalë për ngjarje, zakonisht nuk janë lajmet të bukura. Nëse flasim për vështirësi pastaj, kanë qenë në viti 2006, kur unë kam qenë në transmetim të drejt për drejt, isha shumë e re, sapo më kishin vënë në moderim të live-eve dhe të gjithë thonin që po është e re, nuk ka për ta realizuar dot. Dhe në fakt, unë atëherë kam bërë 12 orë të transmetimit të drejt për drejt. 12 orë zgjedhje, që nga procesi i votimit deri tek numërimi dhe ja dola. Ndërsa momente pastaj të vështira ka sa të duash. Çdo ditë. Po, dhe qoftë edhe momente shëndetësore, ku mund të kem dhënë lajme duke qenë në 39 temperaturë. Por nuk duket ajo pjesa. Et madje kujtoj që vitin e kaluar në 1 janar është dashur të jem në punë, nuk mund të thoja dot asnjë kolegu që të më ndronte turnin, sepse 1 janar të gjithë kishin planifikuar dhe unë jepja lajmet në 39. Okej. Super. E vështirë si punë, por qofse e bëni me pasion, normalisht që do ja dilni. Tani që të dy djemtë tu, unë i kam shkollë dhe i kam shok shumë mirë. Si është për ty menaxhimi i fëmijëve në këtë kohë që është pak e vështirë tani për prindërit, sidomos që i ke edhe adoleshent, për teknologjinë dhe për shoqërinë dhe për gjitha menaxhimi i tyre dhe puna e gjitha? Djemt janë të vështirë, por rëndësi ka që të jenë mirë me shëndet dhe të kenë një komunikim të mirë me prindin, me stafin pedagogjik. Ti je djalë shumë i mbar vetë dhe më kupton se çfarë dua të them, nëse i sjell për shembull një rezultat shumë të mirë me nota prindërve në shtëpi, apo i sjell një dhimbje koke kur bën një sjellje shumë përshtatshme. Kam 2 djemt të natyrave të ndryshme, por ndjem shumë të mirë, ama janë shumë të vështirë për nga fasha moshore kur kalohet adoleshenca, e dim të gjithë që ka ato pjesën e vet me mbi reagime, me mbi ngarkesa, me mësuesit jemi në kontakt vazhdueshëm, mësuesit janë, sidomos mësuesit e kësaj shkolle, janë të jashtëzakonshëm dhe punojnë shumë me fëmijët dhe mbetet edhe më pak për ne për të bërë, por gjithsesi figura e prindit është shumë e rëndësishme. A kam unë momente që po, ndonjëherë më vjen për të qartë, them sepse kam kaluar një ditë të vështirë transmetimi live. Po, dhe kur vjen shtëpi pastaj vjen me një lajm të keq. Ndonjë notë keqe apo ndonjë sjellje pa përshtatshme, dorëzohem edhe unë për moment, por pastaj të kthehet prapë në forcë ajo për të vazhduar më përpara. Okej. Dhe pyetja e fundit tani është çfarë këshillë do të jepni juve nxënësve të sotëm për përmirësimin e tyre në përgjithësi? E di që është e vështirë kjo që do them, dhe që tingëllon pak klishe, por gjithsesi duhet, dhe është emergjente. Sa më pak smartphone në duar kur dalim diku, kur jemi në komunikim me prindin, me njerëz të dashur, me miq, me shoqe, me shok, t'i kushtojmë sa më shumë rëndësi komunikimit, bashkëveprimit dhe për të ndarë mendime dhe diskutime. Kontakti me natyrën është shumë i rëndësishëm sepse e bën njeriu më të mirë dhe libri fizik, shfletimi dhe prekja e atyre fletëve të librit që me sa duket njerëzit, studentët, nxënësit po i largohen, e kam fjalën jo vetëm për auditorin, se ato janë të detyrueshme për t'u lexuar, por një libër më shumë është gjithmonë dije më tepër. Teknologjia është e domosdoshme, pa diskutim, por në kohën e ChatGPT-s që jemi ne tani, mendoj që më shumë për momentin po dëmton se sa po shërben. E kuptoj. Të falenderoj shumë për podcastin e sotëm dhe për kohën që ndavëm ne. Dhe ju tjerët besoj ta keni pëlqyer. Do kisha dashur unë të të intervistoja një herë, po do mbetet për një herë tjetër. Okej, shohim për një herë tjetër. Shumë faleminderit që na ndoshit dhe shihemi në podcast e radhës me personazhe të tjerë. Respekte.